Se s'kem standby, që të na vinë të tregojnë, juve nuk bëni dot amnisti fiskale, se është për krimin. Oh. Po pse ata shqiptarë që janë jashtë, që ju keni të gjithë jeni këtu, keni plot prej tyre, i keni on familje, i keni on shpinë përballë, i keni on lagje, i keni on qytet. Kriminali janë ata? Po sa kohë kanë punuar ata në të zezë, në për mandarina dhe në për pjeshkat e grekve? Sa kohë? Sa kohë kanë mbledhur ata para, duke fjetur në pemë? Unë kam takuar njerëz që kanë fjetur në pemë. Në pemë, duke punuar ditë natë atje. Pse? Për t'i kursyer të gjitha. Ku i kanë çuar ato para? Sigurisht një pjesë të madhe i kanë sjellë këtu. Dhe i kanë kursyer një pjesë. Një pjesë tjetër kanë kursyer atje. Po pse? Kur u bën këta që na tregojnë ne që jo, ju kaq të qibar, po të punën e zezë për shqiptarët, kush e ka shpikur atje? Unë? Qeveria e krimit e ka shpikur që i marrin në zez. Në çdo vend. Tani punën e tyre të zez, ata nuk mund ta legalizojnë. Paratë fituara nga puna në zez, duke bërë roje nate, nga 8 orë me lek në dorë, nuk mund ta legalizojnë. Se janë kriminalë.